Mirëmëngjes, ju që na ndiqni varet televizionit Ora. Jemi këtu në misionin Kafsho si çdo ditë nga hëna në të premte, unë Shef Titi dhe Roni. Mirë se erdhe Roni. Është emisioni i dytë, java e parë e vitit të ri, dekadës së re. Dekadës fundit. Kujt? Dekada, kush është dekada? Pse ngatrohesh me dekadën? Apo dëgjova ti që thashë për vitin vjetër. Okej, okay, atëherë sot ditë hën do kemi dy receta, njëra është një penne me ton, mendova që të bëj një recetë të thjeshtë me peshk ton në vaj ulliri, pra është një peshk ton i konservuar në vaj ulliri dhe një sallatë diçka të veçantë po me peshk ton që është e shoqëruar me një salsë pico de gallo. Diti që është pico de gallo? Jo. Atëherë, pico de gallo është domatina të prera në feta, qepe kuqe, lëng limoni ose un kam zgjedhur lajm, spec pa fara dhe majdanoz dhe do i shkoj si qeshia mbitor të sallatës tonë. Atëherë, pa humbur kohë, unë duhet ve makaronat që mos se kemi pak eksperiencë të hidhur me këtë makaron. Kam pak më shumë se që duhet, rreth 500 gram, po zoti përdorim gjitha. Më të kalosh të me një anë të lutem, duhet dhe pak kryp nëse është e mundur. Pra, nëse është e marim vetë. Edhe pak kryp ke makaronat. Dhe një të përzirë për rreth 12-13 minuta makaronat do bëhen al dente, kështu që hap një sy hap, një sy mbyllur. Unë do filloj fillimisht me gririn e qepës kuqe. Mirë, mashallah, produkte asa. Kalova dhe nga buçimasi. Ku i bie buçimasi? Po nuk po ta tregoj ku bie buçimasi. Qep me shumicë dhe kjo edhe lirë. Edhe e mirë. Se mora një varg të madhun. Edhe super, super qep. I bëj qik reklam atyre produkteve shqiptare që shesin rrugës, ke parasysh? Dhe më thënë që ke furnizuar ti këtë fillim viti, kështu, me produkte vëndës. Se diti ku bje buçimasi? Ja. Po bësh i gradi? Ja, ja. Me qep, më qep, në jug lindje të vëndit, vetëm zduat për me nasilo emri. Se thonë, ja, ky. Këtë dojë nga trongli, shu, trongli iku. Okej, okay, atëre qepën e kam gati. Do presë dhe urdhën në rende. Do kaloj në rende që të më grijet sa më mirë. Dhe do fillim salcën. Kam rojtur pak nga lëngu i peshkut ton, që ishte peshku për salatën, është peshk ton i regjur në uj, uj e kripe dhe ndoshta shumë pak vaj, dhe peshku tjetër ishte në vaj. Po, ishte surprizë, nuk ishte goxha i ndyrë, pra pa lënë në vaj kështë etiketa, po duket hadion, duket pa kosta. E di qëfar më dojë dje, Shef Titi isha në një restoran në kryqytet me një mikun tim, edhe s'il me nuk shu gjëra, është dhe po më fillonte të më shpëgonte recetët. Jo, po kjo ka kerri dhe është shumë e mirë, jo, po ka salsoja, goce, thash, avashit. Aty, aty. Kam një partner televiziv, thash, që mi bën çdo ditë këto, kështu që kam informacione bollë. Kështu që aty unë ndjeva kështu që ti ja avancuar. Ky shoku im se kishte idenë, po. Normal. Atë makaronat kam filluar të zihen, do t'i ulim pak se kemi kohë boll sot për këto dy receta që nuk kanë shumë kohë për t'u gatuar. Atëre rreth 2 lugë vaj. Do një vaj vegetal dhe vaj ulliri
rreth 2 lugë. Okej. Dhe sa të më nxehet tigani, pa filluar ai të dalej tymi. Këndë gjuat i kërton, ti tymi t'i dalë. Ja, kjo është. Neve se lem t'i dalë tymi, dhe lem të nxehet për të filluar me skuqen e qepës dhe urdhës, pa në formuar ato gjërat e verdha. Ti pëllë e koma, nxihen. Okej. Për rreth 2 lugë gjelle, apo një gjysë qepe vart nga qepa. Unë thash përdora qepën e kuqe, që është përthuese e këputur këto ditë. Ishte shumë... Në më thonë pas e bërë bingo ti. Rrugës, një tap kraun aty, apo si që trafiku. Dole ti si të dënoqë. Buqima si a futa kodu, se kam pahi tabel, po se di ku ishte e tënë. Pa dalë një qaf loqë. E di di qaf loqën? Pa qaf loqën e di. Një aty. Okej. Atere, kisha pak u fulmolle. Pak do t'ajet ke kapëri dhe tjetër. Kej qepa me urdhën që më duhet të bëhet transparente. Duhet të timon pak të pashme këtë ujnë me shumë pak ndyrë të peshku tonë. Aroma filloj të shpërndat, që që filluan të japin efektin. Aroma e tonit. Asë gjësë du të shuaj dëmë, Roni. Dhe moj. Dhe moj. Pak piper të bardhë. Dy të pizkuara. Dështoj... Spec djekës plur, ose unë kam zjedhur një salë speci që do në bëjë pikante. Letë themi djekës. Një lukë qaj do tjetë mjaftë, për të dhënë atë shien pikante që ka speci. Okej. Radhën të shien ka... Domatja. Qepa është zbutur të bukuri. Ke domatja, kjo se shikon. Ke edhe qikrit. Shqeqer. Kundërën. Pak shqeqer. Një nga to... Për të heqë pak ato thartiren, pjesët e tharët të domatës. Për këtë recet duhet rreth 600 gram salës domate, ose domate... Unë kam kombinuar 100 gram salës pure domate dhe një nga to kanachet me domate italiane që janë domate të ëmbla shumë dhe dëna e bëjnë salësën e makaronave. Fantastik. Okej. Kam arruar për të dhënë lekët a ashensorit administratorës e palatës dhe qeftitje. Nëse më shikon, do t'i japë do ditë se... Se e di që në ndjekë gjithdo ditë, nuk kam qënë në shpikëshu që do t'i japë. Dhe moj. Dhe moj. Me baklavan si është vëllit hëngre? Për zotin shumë pak, shumë pak. Isha në Kolonjë, nga një baklava. E, po ti e di që... Unë kam probleme me... Të lumbacit. Me dozën e ushqimit. Kështu që... Unë kam bërëm, e pa... Dëmëhëm të... Kur e bërëm pa qavurën e?
Me 30. Në 30, në 31 unë gjithë ditën këtu të ora shëftitit, rria, rria, haja pa qavure. Rria, rria, haja pa qavure. Në dark, bak në bak, të ditë batë në bak në bak, dhe ka da i. Kështë i këtë pësia, ishte bërë për të larë. Ishin larë gratë. Okej. Do të shtoj dhe ullin të... Kam zjedhë ullin spanjol të zi. Nuk, ky është një ulli i veçantë. Duket se është pa ndyrë fare, ka vetëm edhe shijen e ullirit. Vajin ja kanë e kanë terë. Okej. Okay. Do ta lë rreth 10 minuta të zi. Për krip nuk jam shumë i sigurt. Sigurt. Besoj se jemi në limitet mesatare. Pra, mos ka i gjështi e mua. I e mua e përvojnë tani. Bravo. Që ti dhe? Êshtë? Êshtë pak si e tharë dhe ëmbël, që ka nevojë edhe për një dozë të bosë. E, mirë, mirë. Jo pak, po është pak si shumë. E tharët? Dhe? Ka një tharë tjërë. Ja, që shirën e kafes. Dhe pas taj, pak, shumë pak. Shishi, po si jo më shef, Roni, pa tjetër. A theti? Po. Ja, për atë që deshë ti për tharë tjërën. Okej. Ta ullim pak zjarin. Ke gjashta. Të zije vash-a-vash. Okej. Ka pakin. Kështu i thoni ju anë nga lushnja, ka paki. Ka peçka. Në për e thënë korqarën shumë. Jo, more. Ky, sa për di një, ky Majdano... Borzilogu. Borzilogu ka qyrë vjetë. Që vjetë. Qyrë vjetë. Dhe shikoj, më vjen keq ta hedhë. Po, është pak i vrarë, po për këtë recet po për gjithë si efektin është fantastike, fantastik. Okej, okay. Gjusë më këto gjethet që janë të... si të... Zeza? Zeza të tjedhë të zien bashkë me... dhe sidhë do thua është ti. Me të grisur. Do. Do marrë aromën e selfionit dhe moj, që thua ti. Okej. Mund do të shtoj edhe pak ujë nga uji i makaronave. Dhe do ta lej të zi. Lavash, javash. Kur të kesh, ko, mas ja 4 minutash, besoj se do t'jem bërë mas 4 minutash. Po mi, recetën e parë për thuaj se jemi në rrugën e dukur. Receta tjetër ishte? Receta tjetër është një salat me bazë avokado, salsë kosi, e kam shtuar salsën kosi minutën e fundit, për asyje se kam hequr pak nga majoneza. Peshk ton dhe pico de gallo, të thash, është ajo pjesa e... Këto janë të lara vetëm, të lutem, miq pak nga... I ke lartë duart, mo? Amo. Po ku përshkon? Këtu lëri, vetëm miq i qëroj. Bërna i punë, pra, qëroj i qik nga... Nga bishtët. Nga bishtë të zatë. Okej. Okay. Do fillojmë fillim me avokadon. Një lukë të pasër, të lutëm. E të rëmë ta kemë, si dhjet. Në gira duke lypë. Në njerë, zdi ku ta veç dorën këto avokadot. Oh.
Kisha një tas këtu, po më duket se e ke dorën shumë gjatë. Po ti ke lënë tasin, lere tash, lere, kemi tas pasur, se ti ke bërë aty paçavure. Po mendoja ta laja në fakt. Ja, po, edhe unë shumë mendoja. Më futu këtë xhepi. Bishë rahat. Dhe moj. Dhe moj, me dhe moj. Ka thina në kamën. Jo, po më shaj po deshe. Po. Duhet të kesh menem si në oroni. Po, titi. Oroni. Kjo po zina vash a vash një qepin e vetë. Një përzirje. Me minutajin për para e rësre. Se duha që të edhe peshkun tonë. Që... Për 10 minuta shëftiti vinë në nga deshët. Okej, okay. Atëre duke pozgjate më, po edhe peshkun tonë. Kam rrëth 300 gram peshk tonë. Që do t'i api një aromë salcës. Duke e shkërmoqur peshkun. Ma afro dhe pak kaperin të lutem, edhe piperin e bardhë. Kush është kaperin? Okej, okay, lëre, qo se di, dherë të shti, u bo një vit që mërëmi me gatime, se di kush kaperi është aji karpentieri e ti. Kë? Pse ke tjetër aty? Ore, se mos jenë e spusti që këtu komandonë. Qa jam ma? Mos jenë e spulsë, si shuhet e emisionin? Ekspuls. Wow. Edhe këtë më bërë më. Në shkoj kaperi. Dilu kaperi... Edhe një kulles të lutem. Duhet të kulloj këtë... Langën e tepërt. Ufullën e mollës e tepërt. Pra i kam futur në ufull molle. Pjesën tjetër të borzilogut do ta hedhim kur të kthehemi pak minuta përpara se të shërbejmë në një pjatë. Pra pothuaj se salca është e bërë gati, na duhet vetëm të hedhim pjesën e fundit, dorën e fundit të pra rreth 5-6 minuta i kemi në si të quete, në punë blindësitet. A, punë blindësitet. Edhe për 5-6 minuta, kjo do zije dhe do tjetë gati për zirën, për kombinimin me makaronat. Piper të zi me shumic. Do të përdor prapë edhe... Okej. Okay. Në roni, në igu avioni. Okay. Të dyja në rregull. Do fillojmë fillimisht me domaten. Kjo është si thash pico de gallo. Dhe presim në feta. Rreth 10 copë. Vartë nga masia domateve, nga njerë janë shumë të voshtla, do që të shtojmë dozën. Shkemo. Të erdi për të kënduar. Kur gjo bre? Pse më bre? Qis kjo bre? Okej. Okay. Atere, si që pëtosha dhe në fillim, kjo është salca pico de gallo. Që është një salcë e mirë njërë, shumë njërë salcë italiane.
me bazë domate, lëng limoni, spec djeks. Ma di, spec I djeks do të equr ato gjërat brënda të gjitha. Diti për çfarë gjëra po themon më? Si? Diti për çfarë gjëra po them? Gjërat. Këto farazat. Ëh. Mm. E pra? Mm. Çfarë kanë ato? Kjo do iki për arsye se madhore se fillon e nuk e ha tërmeti. Kë sallata bëhet shumë djegse. Okej. Okay. Do presim rreth gjysmë speci hollfare. Më lini shokën të gjithë të tokën Besoj se është mjaftë, Loni. Për hallin tim një të vogël. Por kryesorja është punëtorja. Si për domateve hedhim specin djegës dhe qepën e prerë shumë hollë qepën e kuqe. Limon, kri, piper dhe majdanoz dhe është salsa pico de gale dhe tjetë gati. Mm. Dhe tjetë si që shia mbi tortë, por ne do të avem atë të parë në renditje. Bëj një lloj trugu. Majdanozin. Shumë pak vaj. Lëngun. Lajm. E lime. Lime. Alimeja. Hisat mund të përdorin edhe... Limon normal. Limon normal. Hajde. Zjarë! I ke qefti, da? Për avokado. Për avokado vdesti. Ok. Këmë? Mirësht. Bërë më karonat të më? Besoj, besoj. Të thash, në I kontrolonë e njerë, kur ke kohë, Tash janë pak shumë, po së djove ti, i dhe djove. Merë një pirun të lutem. Mm-hmm. Unë them se janë bërë 100%, po në kontrolo këtu në I gjë. Ha më ti? Aha. Të buta atë forta? Mm-hmm. Mua më dukon okej, okay. Apo kam dhe nevoj dhe pak? Jo. Ja. Kulesën. Dhe moj. Shumë pak janë ka. Okej. Okay. Kaloj këtu. Dhe të ketë pak në fund. Pak vaj liri. Një të përzirë. Pyllë fare. Dhe moj. Atere, jemi ke përzirja. 3 minutë që I fundit I pjesë të parë. Au? Përzirja e salatës. Salcës. Kjo është një salcë. Mm-hmm. Quhetë, të thash një 10 herë, pico de gallo. Dhe është pjesë e sallatës me peshk tonë. Tere, një tas tjetër. Të tasi tjetër,
Do bëjmë përgjirin e majonezës salsës kosit. Tonit besaj. E shkurton. Shkurton, ma? El toni. A, el ton gjon. Peshku ton. Shumë e mirë kjo majo. Majo që vjen... Era nezë. Era dajo. Ku shkoj e që... A, mëse na o që trurin. Spoj jepja dum. Rëth një lukë i qysë, dy lukë lëngë limoni. Të krypën me piper. Një pik vaj. Të përzijem njërë dhe të edhim atë Elton Johnin peshkun ton. Se peshku jonë është? Ja, joni, joti. Mund të ti kalosh. Hamër se gjithë të zhurën bënë. Në mytë. Okej. Majdanoz dhe bërzilokun mund të lem 2-3 gjethe. Bërzilok me shumicë. Pa pse një pjesë ja hodhëm pak më parë dhe një pjesë tani? Ajo që ishin pjeset që mos na bëhet e vyshkur, mos na marri dhe ngjyrën e keqet kur rëzien, është një ngjyrë si pun jeshile erët. Kurse këtu e kemi më të freskët aromën dhe donari, jeshile dhe moj. Dhe unë do ta shërbejt në pjatë. Ti do bësh vetëm gati takëmet. Takëmet? Jo, jo të shti, jo. Pastaj. Të shti neve... Tre herë në kome e pjata. Atere, do filloj me shtresën e parë. Një pik vaj këtu të bua që të... Mirë, ndërkohë që ne filloj me shtresën e parë 2-3, është momenti për shkuar në një hapsirë të shkurë të reklamës dhe rikëthemi shumë shpejt live në kapshash. Okej, vazhdojmë kur të këthemi, është diska që unë duha të... Demonstrosh live. ...prezentoj. Live, okej. Pas pak. Shikohemi pas 2-3 minutësh. Ja ku jemi sërish në transmitim të drejt për drejt në ekranin e Radio Televizionet Ora, si çdo ditë tjetër prej të hënës në të premte prej orës 10:30 për gati 40 minuta live. Shef Titi sot po na bën dy receta shumë të shijshme, por kam përshtypjen që janë edhe shumë të shëndetshme. Donte të demonstronte diçka ndaj edhe priti që të mbaronin reklamat, kështu që Shef Titi ku jemi? Jemi ke stacioni i trenit. kam hedhur ta shoqëtojm Pico de Gallo. Të peshkun ton. Pa ma bëm në sy e gjitha kjo. Do ham sot më? Pse më qarë sot vitrije? Hunger për vitri bollë kjo. Okej, një shtres. Me salcën dhe avokadon, që ose nuk në del kjo, do besaj del, do del. Presim dhe pak tjetër, kemi dhe gjysëm. A garantojnë që del? Ata e di unë që del, po... Po s'doli, letë të proj. Dhe moj. Okej.
Bukur, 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 kemi fik këtë. Do më japësh atë pjatën e bardhë. Këtë udhën plera. Si pas ka marrë limonin, pas ka marrë... Shiko... Andaj e bërë këtë ti më? Nuk e di që do dali, po... Në fasë do e lija aty ti më? Ajde, ajde, si tort. Tort në perime. Jesën tjetër. Dhe ashtojmë si kube. Mirë, mirë. Goxha, mirë. Kjo është e para. Pak majtë danosë. Bërë, është të gjithë. Pjatën tjetë të lutim. Dhe moj. Bëllë ke këta? Se qa më të pak. Dhe moj. Dhe moj. Me këtë pjatët e zezat të më dhak, më kujtonë të kohëra atë e jugut, kur hanim këshu gjara me frutat deti brënda, si ja shtetit. E? Dhe si shtash pjesën e fundit? Shiko, kur shirdi. Ua, mandolina. Mirë, mirë, mirë. Ndërkohë që Sheftiti përfundon pjatat në ekran, do të ndjekim tani të mundësuar nga regjia të afishuar në ekran. Si janë bërë, pa e thënë, unë ndjekim recetën e nxjerrin. Bravo, një përshëndetje për transmetimin në radio televizionetore. Ju përqafojmë dhe ju puthim, por vetëm gocat. Faleminderit. Atëherë, pene me borzilok dhe kaperi ose kaperi? Kaperi. Kaperi. Kaperi me C, si bicikleta. Atëherë, për këtë recet na duen makarona pene, peshkton, domate, konserv, hurdra të grira me rende, qep të kuqe, pekoqe, të freskë, si dhe ullin pa fara të zinj, ullin spanjol, gjithashtu dhe pa yndyrë, që duken fantastik për këtë recet. Kras të tyre kemi... dhe gramaturën për çdo përbërës, shu që tani kalojmë tek, po, aty e mesërisht, na duhet gjithashtu kaperi, uthull, vajulliri, borzilok, salzdekse, krip dhe piper për të dhënë shijen e... Çfarë uthulli ishte? Apo s'ka ne? Uthulla, unë zakonisht përdor uthull e mollës. Oke, kalojmë të kësaj tjetër recetës. Atëherë, për sallatën ton me avokado, kemi peshk ton, 150 gram, majonez, 2 lugë jelle, majtë danos të kryrë 2 lugë jelle, lëngë limoni apo lime, avokado, një kokër që unë përdora vetëm gjysmën, krip dhe piper për shije, nuk ka në i gramaturë për këtë, është si pas dëshirës. Atëherë, me që unë kam bërë në veçantë, pikët e gallë është një reset tjetër, një reset e thjeshtë që merë vetëm 3-4 minuta. Në domatina rrëth 10 kokra, qep të kuqet rrëth 2 lukë qjele, të prerë hodhë, djekë spafara, majtë danosë, unë shtova dhe pak salës kosi, lëngë limoni, rrëth 2 lukë qjele, dhe... E pas ka regulluaj, kripi piper 2 kokra. Hërshie. Ka dhe gabime njërzore, krip dhe piper 2 kokra. Roni... Mire, falenderit regjia, unë tani po më pref thikat, por ti se që më tëjtë diçka sot para emisionit? Është momenti për të bërë një urim. Është përnare televizionit Zonja Mimoza, ka ndruar prefix. Ka ndruar prefix, dhe është një nga prefixet e plota, kështu që zdoa të them moshën, se thot... Ti vjetë në 35,
Pse shë sot 25. Okej. Okay. Juroj një jetë të lumtur asaj dhe familjes, bukur të Mimoza Ndroqit, të edhe 100 me gjithë çka ka në zemër. Urime, urime, edhe 100 vite të lumtura. Atëherë besoj se do parkohemi? Pat. Po jo atje do parkohemi. Okej, okay, do shikojmë nesër? Po jo do do ham. Si. Okej. Okay. Unë po filloj me këtë që ej, pak lloj lini se dhe pa u se ngjerin fyt. Tani ti do më pakosh çik makarona mua çik është. Ja ku i ke. Ja ku i ke këtu gati. Aha. Sa më shumë aq më mirë. Okej. Okay. Bolli ke? Ja dhe për të edhe të satjera. Dalin, dalin. Në okej, okay. Ti do dhe këshu. Se po penet, penet i kemi provuar, po këtoj gjën tjetër se kam provuar e lisht. Okej. Okay. Jo, penet të këtila s'ke provuar di, mos... Oh. Mos... Me ton? Nuk e di. Me ton pa, ma. Do shta mënyra se i ke bërë ti. Vetëm porën kove do të therë. Do të therë me bishin e lugës. Tu vetëm kafshohet, nuk rënkohet. Mm. Hamo. Jo, për qef, për qef. E fi e kripi kisa edhe. Ti e do nusën shumë, kështu që... Shëtë ti e të lumëshin do qëkat, ma. Mm. E ke mytë. Nuk ndihet shumë ajër e peshkut. Nuk ndihet fare. Fare po fare. Sa mirë bërë që apo që... Ajo diksina atë tartinëne? Jo, ja. Shilma. Farat s'pes diksit. Po, është... Të ngellit për rreth 3-4 ore shije specit të diegës. Mua kështu më ndodh. Mm-hmm. Ty nuk e di se si të vjen, si të ndodh, po speci djegës tashmë është bërë si si puna asaj kafes mjesit, e do me e do Robin Spezdeksa. Mirë, ne edhe për sot kemi ardhur në fund të programit, ritakimi jo do të jetë sërish nesër me recetë të tjera. Deri atëherë, bofshit qef dhe mos harroni çadrën me vete. Ciao. Se, ka shi nesër? Shi sot e nesër. Shikojmë nesër.